Me siguri ka pas edhe shumë pacientë të cilët s'janë ndi komod në ditët e para dhe javët e para janë konë ma shtrëngushëm, duhet me liru. A janë probleme të pritshme? Po, realisht është vetë fakti vendosja aparatit është një trupi huja, normal nuk është njëjtë sikur pa aparat, mirë po sa i përket atyre dhimbje nuk ka në gojë pacienti, vetëm pas 3-4 ore vren një farë para hatije, të themi ashtu, ku i ndjen dhëmbë kur janë në kontakt, për arsye që pas 3-4 orëve fillon me vepru aparati, mirë po nuk bëhet fjalë për ndonjë dhimbje. Diçka tjetër mundet për shembull të rastet me aparat ortodontike fikse me iritu dikun indet e buta, për atë arsye jepet pacientit edhe dylli i butë, për ndryshe nuk ka. Sigurisht mjeku specialist e rekomandon edhe atë ecurinë e vendosjes harçeve dentale, duke filluar prej harçeve me madhësime të vogël deri atyre me madhësime të mëdha, kështu që pacientat nuk kanë kohën diçka për, edhe nuk ekzistojnë edhe evidenca që bëhet fjalë për dhimbje nëse respektohen protokollat e sakta ortodontike.